I bone denoncim, do t'i shihen në robt i ditë, do ta nxjerrin në Interpol shumë shpejt. Duroni. Po se nxorën në Interpol këtë, mu keni me më pështy në fytyrë. Ore, ky në burg e ka, me këtë du nga një motërqim, po do mësoj dhe atë Suadën ta denoncoj që kur Suada. Hajde, si zë Denisës, come now, play game. Ja ku keni Denisën çuna, bini me dorë. Hajde që e pshan mu What ja time shifsha you motra. have now? What? What time you have now? Time. Time now is to 12. Why you walking in street? Why you not home? Because it's home, I too much talking, people say, "Oh, you easy." You Ah, understand? Yeah, yeah, me, I understand. oh. You like Ase, problem, o çuna yes? nuk ka si t'jena fare, nuk ka si t'jena fare. You Nuk like ka si t'jena problem. fare. No, I no have problem, no. It's good everything. You like problem. No problem, baby. Joj. With you maybe all Mos e time ish. problem. Thank you, I'm going Ara. upside because me too much. Oh, like this. Я скажу, що живаю. People, ah, he not smoke, he not coke, he not heroin. I talk. Hey, block, Kriste, di vet, block. Bam, bam, qi motrën. Mos të lëro ku sham, block. Pjith rëvet vet, o të risi njes, o ju qi motrat, ju rej motrat në karë. Ага. Нічого не любить, конечно. Not good. No Not good. good. No, Po ti pi fara kari, nuk që nga good. I don't like this. Unë nuk ju shaj ju, o vlla, njerëzit nuk bëjnë gjë, nuk i shaj, unë shaj të rëpqimat, të negativat, të pjell motrat, po ti se shan. Në fut blok, pra, që të thom unë? Karin pjell, unë s'po të shaj ty, o vlla. Për natë kam e shumë paranoja motërqimin. Po të qa keq farë, po më plasi kari, se po më shab, isha, a thu si qa ashtu, thua, a thu është të bënë i gjë, në i gjë kështu. Tash kjo rdhe edhe djali që ka me dalë mjet. Ti shi motra, ti shi. Qa të kajmë doli që këtë thonë? Mu pidinjoje më ta shop tërën. Qa më doli që këtë thonë? Tërën mos ta shop. Ama të më Po ti ka doli që thonë? Sekonda të më hupu shpinën. Ik ma qif sha e rëp në pje, po këtë kajë ka doli. Po ti ka doli që thonë? Sekonda të më hupu Qa që këtë thonë rëp? Gjiki e be fajt. Rëp se që këtë thonë? Na u futën gjinja, Sekonda të më hupu shpinën. na u fut shejtani rëp. Po i ka qif sha rëp mbyll live-in. Ku të krajen tap kut zoti. Tap kut zoti. Mallkimet e Soadës. Na doli shejtani, rëp. Për asnjë arsye. Për asnjë arsye nuk e bo dredhia. Qa kajë të lypë që kishë dore? Ma qi datën pa. Po qa kajë do që kishë do më rëp shpisën na fiksoj. Ha? Pa qi Qa kajë na kyre? pa. E qiu motat kris, kush shan qiu rëp, shkërdheu motat fut ju blok. Po ik më për thuj më jam me dini ditë prej live se do të qi rëp thuj. Thuj jam me dini dini prej live se do të qi motrën pje, do me din. Ik se shkërdheva rëp do ty si kosak brashi. Ik se qiva rëp, ik se qiva gumër pjell motra. Ik se u shiva motrat. O kozak motra shkërdhimi, o kozak djali kurvs, o qifsha rëp në pjell, o purri kurvs, o qifsha motrën. Po i del se jam pajtnone. Po pse i del zoni Del kik më se po? jam pajtnone. Si jam pjell në. O vlla jem i del se e gjinde jenë në TikToki vetë, në TikToki vetë. Qa ka një do këtë klorë, vlla? Don s'don. Për të fusi herën e tjetër. Po e ka qifsha rëp se më qave kari, motor qif. O kozak, o qifsha motën, qa mi futë këto më qifsha rëp. O kozak, o qifsha Denisen. Ta shi Denisen shtatë o kozak ta le shtatë zanë dhe jerë, ti shi rëp të shkërdhej motrën. Qi visin, o pjell rëp. Forca e Zotit. Po qa forca e zotit mërë pjell rëp, po ikë se më qave karin. Kjo Se ma është ndërprepi. forca e Zotit. Shi, qa ky kari I mërë? ka shku pa erit se ka 6K audiencën. I ka shku ata e në live zoni jemi ka Qa pjell rëp, si? Telefon. Po e ka qifsha rëp dilë se qiva familjen. O pa er, o pa etnone. Qa? Une jam baba. Qa ka jo? Besoje që unë jam po e thënone në këtë sport. Qa ka dalë ky ka këtu mu? Forca e Zotit, o fer. Po ik ma qifsha racën pjesë, qa forca thu se të qi rëp, edhe ty si kozaku. Ik se qifa rëp! Qa ka do ky këtu mër vlla? Nuk të shaj o fer. Blok, e, bëj blok, e, bëj blok. Për ti bëj blok. Kjo shkon me forcat e mia. Ta shi ike ky, shiku tike, shiku tike. Shi, bëna Dhe blok. telefoni jot, zoni jem ndajherë. Oj, bëna blok, oj, ik ma se të qi rëp! Nuk ka. Ik se qifa motrën! Iku rëp. O fer. O, ik ma qifsha rëp, pjesë. Ikeni, o popull. Një Ahmedin Kulla e ka TikToki. Ba blok, aj, u qifsha motrat edhe ty edhe kozak braqit. O qifsha rëp, o kozak, o qifsha grun që mbone. Ik se do të qi rëp. Po pse të mshaje? Për çfarë? Ik o kozak se do të qi rëp, se ti ma bone këtë punë, më qifsha rëp. Unë nuk e shaj. Po qa ka im ka hynë që ky qëtore? Po që ta ditë ko. Shisha kar jam dekshi. Keni urdhën nga i madhi Zot. Keni urdhën nga i madhi Po qa ki pjellë rëp shere? Iku rëp. Keni urdhën. Prap shenga, po ik o qifsha rëp në pjellë. Ik se më xive jetën, o motor shim. Mrekulliat e Zotit. Ik se qiva rëp ty edhe kozak braqit. Ik se ju qiva motrat. Qiva grun ty edhe kozakut. Veç mundëri me bo. Lam, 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 lam. Gos. Mos unë e gos as pa. Ore, pse si i ky mër burr? Unë jam Ahmedin Kulla. Po i të fus në i tjetër. Me forcat e Zotit. Jo me forcat e popullatës në tokë që shkeli. E dijes. Why are you in the Edhe në dark? telefon edhe në gjumë edhe në ëndër do të më kujtojni. Shyrë, Se jam unë e kingu. o rëp të motë si ko plak. Jam unë Ahmedin Kulla. Ju që nuk e dini shkruajeni emrin Ahmedin Kulla e Parisit. Njo. You listen these Gjeni guys? ku jam. You listen? Hajdeni këtu më boni follow. Sepse ju e keni vendin këtu. E ju nuk e dini se ku është Ahmedin Kulla. Qa pjellë ropsh janë, dhe qa ki pjellë motrë kjo? Forcat e Zotit e kanë bo që ndodhe kjo përkulëm. Jo, jo. Unë i përkulëm vetëm të madhit Zotit. What? Fali namazin e I mëngjesit. don't know. You listen these guys? E, këto janë mrekullitë e Zotit. O fer. Shkrujeni Ahmedin Kulla e You want Parisit. battle? Hajdeni këtu më boni follow You listen Or this? you want look me? Këto largohen nga unë, këto ikin nga unë. Po Zoti e bën me të madhin e vet, pa prit mas. Të ndodhe ajo që njeri i gjallë nuk e paramendon. Hajdeni krejt këtu, hajdeni. Po, na ka fisun dekshin, rëp. 4700 persona jemi në live. 4700 persona jemi në Add my live. Instagram. Herë, I am add you, add me. Pas audiencë. And write, okay? Se Okay. jam unë Ahmedin Kulla. Qa thot mër pjellë ropshi? Mos haro se unë jam Ahmedin Unë që Kujdes se kush, kush me bëj gjë, mër, po s'ka pjellë motrë me bëj gjë mua shok se ja qi rëp, ja marr plakun, me rëp shtëpie. E di ai ku ja çoj rëp, ja qi motrën pjellë. Kudo të jetë Dago, përveç se Dubait, aty të kanë me ju qi rëp. Jo nga mu, po nga njerëz tjerë. Ka për t'ja qi motrën mos della, ka për ta ka për ta rraf atje në Belgjik. Mbajeni mend. Ka për ta gjujt mosi. Nuk e le mos della atë, për zotin. Me ka marrë vesh që po e kërkon mos della, ka për t'ja qi rëp mos della, me rëp shtëpie. Mos u merr me budalliqe se ti je djali i zgju. Po po mër zemra vllajt, po po dele sha fëmijën o burra, kupton çfarë pjell motre. Është pjell i robëve o burr. E kupton, është motër qime, unë nuk merrem më burr se s'jam niveli i atij të pjell robshit unë. Po do famër motër qimi, do famër ja qifsha motrat ngoj. Futi blok, por bloker i kanë fut pjellit të robëve. A kupton, do famër ja qifsha motrat o vlla, o mafje. Do famër pjelli motrës. A kupton, është djalë motër qimër burr, është djalë që ka sha tën Kosovën, ka sha Adem Jasharin, ka sha njerëz kot, ka sha fëmijë, ka sha. Kalamaj, ka sha, çdo gjore është motër qime, është djalë i keq e burrë. A kupton, është është pidh motre djalë e burrë. Është djali më pidh motre që ka pa në herë. Unë kam pa në herë djalë më pidh motre si ky vëlla. Me rëp shpije. Djalë më pidh motre se ky s'më ka nxënë sytë në herë. Ta ka marrë famën këse. Po jo se unë e mbylla live-in vetë me 5000 veta. Ja kupton. Është djalë pidh motra, po. Ishte tu të çarë pëqimi, po le të çajë është pidh rëpshë, po të kalojmë, për ditë ka me kalum paranoja. I bone denoncim, do t'i shihen rëpt i dit, do ta nxjerrin në Interpol shumë shpejt. Duroni. Po se nxorën në Interpol këtë mu keni me mpështy në fytyrë. Ore ky në burg e ka, me këtë duhet me u bë çdo lloj gjë, se ky sha fëmijë, ky o pidh motre, ky fshifet. Ky rri si skuth, ky sot rri këtu, nesër ik në pidh të motrës vet, a kupton? Është i çun që nuk nuk rri dot në shtëpi të vet. A kupton çfarë rëpqimi është? Ka frikë me nejt te shtëpia vet, edhe bë si gangster. A kupton? O pidh motre, ti nuk rri në shtëpi tate. Leje nonën e babën, mos i ço probleme në shtëpi, o të qifsha rëp. Leje familjarët. A kupton, le se unë unë e kam shumë thjesht me ja qi rë babës tat, a kupton, me kap, me ja qi motrën pidh, a kupton, me ta digjeneru babën. Është shumë e thjesht, ta kapi babën edhe babin dhe mamin, po nuk kam faj ata, nuk jam rëpqim si ty, a kupton. Nuk jam djalë pidh motre, si puna jote, me shku me të rraf babin. A kupton, me, me të shku me ta kap babin, me ja qi rëp në pidh, me ta rraf fort. A kupton. Po ça ka digjeneru mua ai më burrë, si, po vlla, nuk mu, mu më digjeneron me, me, me më sha dikush i çun tamam, mund, mund të mërzitem mua ashtu, po me më sha ky motër qimje, fire motër qimje. Po do t'i shihen robt atit, o çuna. Shumë shpejt do t'i shihen robt atit. Jo nga mu, po do t'i shihen robt nga njerëzit që ka probleme, vlla. A kupton, ka shumë probleme pidhi motrës. A kupton, ja qifshat motrat në gojë. Po ça u pajtova me atë motrë qim se doja me ja qi fisin në gojë pidhit robëve. Po se hëngri karremin, ja qifsha robt në gojë ku i ka. Ça më pajtu me atë motrë qim të më shajt çunin, të më thënë do të qi çunin e do të bëj kështë që më pajtohem unë me atë pidh motre. Unë atë vetëm as në varr, as në botë tjetër se fal. Ish pidh rob, shumë nga mër t'ja qi rob. Unë nuk e shaj me atë të kalojnë paranoja, të bëj si rrotkar. Unë e shaj me argumenta. Motra jote të shqi me lek. Suada mund t'jetë si mund t'jetë, po me lek së shqi. Ty do të vi dita i dita të qifsha motrën, ke për t'i la të gjitha në këtë jetë, o pidh motre, ke për t'i la, mos ti ka për t'i la familja jote, o motër qim, ti nuk vjen mo në Shqipëri, a kupton? Ti nuk vjen mo në Shqipëri, o pidh rëpsh. Ty do të shihen rob në gjitha anët. Ti nuk ke i shok, o të qifsha motrën. Ti nuk e ke i shok. Do më vej mu tritoli ai, po, po qa tritoli do vej ai pidh motre, qa tritoli do vej ai, do vej tritoli ai. Po qa tritoli do vej ai motër qime, burrë, ai s'ka. Qa tritoli do vej ai pidh motre. Ai, ai është person pjerdh life. A kupton edhe ndjekësit e vet që e shohin nuk e di më dha, nuk e di më dha. Unë nuk e di si rri dhe ai tipi që rri me atë në shtëpi tu pjerdh ky më dha. Ku durohet ai pidh motre më dha. Durohet ai pidh motre, unë i kisha qira, kisha flet në rrugë edhe veç me atë s'kish kisha nejt. Ai më fut gishtat në hun, motër qimi, tu harë buk tu pjerdh, a kupton ça ça lloj kategorie, edhe si mund të merrem unë me këtë lloj personi e shok, ky e rob qim, unë nuk merrem mo me atë pidh motre, se s'ja vlen unë me nejt me shkatru, unë kam familje, kam gjona, a kupton, kam, kam çdo gjë. Kurse ky s'ka asnjë gjë, ky është rob qim, ky është rob kat. Ai umë, nuk është as gangster. A kupton, nuk le ça bën ai unë, kështu unë, ashtu ai të hakajnë, ai është motër qim. Ati ti kanë qi motrën në rrugë, do bëka gangsterin. Erë qifsha arab, rri aty ku je se të qiva motrën. Rri urt, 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 të qiva arab. Ti e ke përkrah në fillim e kozë. E kam përkrah motër qimin, e kam përkrah, po. Se kam ditë, e kam ditë që është rëpshimer, e kam ditë, po. Se kam ditë që është në këtë lloj pike. Nuk ke interes ti e shan. Nuk ka lidhje interesi, o ti me emrin Milano. Se s'më ke as follow as asgjë. Ngjo këtu ti. Nuk ka lidhje interesi. Po, është tu na sha gra e fëmijë e gjona tani. Po ti ishe ti në vendin tim, çka kishe me bo? Po shmotërshime iku, iku nga Shqipëria, se e dini që do t'ja qinin në rëp. Po do t'i shihen në rëp të ati, dhe më vdekshin në rëp. Kam me rëp shpi, e vlla, me aq probleme sa ka i me njerëzit e, po do dali njoni do t'ja qi motrën atij. A kupton? Jo, unë nuk e lejoj, po ha pra vllai, kështu është historia. Ja bëre denoncimin në kozë. Rob, çka që ka letrat pidhi motrës? A direkt për burg. A kupton? Kanë me nxjerr në, në Interpol, në dogan të parë që kanë. A kupton? Në dogan të parë që do kaloj pidhi motrës, do t'ja qinë motrën. Aronin e ka frikë shumë ai, Aronin, o bu, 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 bu. Inshallah ikën ani nga Anglia pidhi motrës. Inshallah ikën në Angli rëpqiri. Inshallah ja qifsha atë motrën pjellë. Ka sha gjithë kosovarët, o vlla, ça janë shqiptarët Kosovës i ka sha, ta qifshin motrën, o fire, ta qifshin lolën, gjithë shqiptarët e Kosovës, gjithë pleqët e Kosovës ta qifshin lolën mu më pjellë. Ta kanë qitë Italisë, tani ta qinë Ti Adem Jasharin, unë s'e kam sha kurrë Adem Jasharin, bablo. S'jam nga ajo lloj kategorie. Po ta kisha sha Adem Jasharin, do isha djali më rëpqim që ekzistojnë në Shqiptari. Po s'e kam bo atë punë. E kupton, s'e kam bo, s'jam ajo lloj kategorie. Ky e ka sha dall. Po të shan ai, po le të shajë ai pidh motra se po më sha mua ai edhe më bo mu. Si u shkërdheva rëp. Shkoni anë t'ja merrni karin goj Kosovës, se servila jeni ju. Ju doni këto që janë rëpshima, kupton spionat, rajonash. Qa ka o vllaj? Që njerëzit, pa prit e prit, qke? Prit. Do të rëzis, ajo është spion, ajo motër qimë, rëp shkërdhym. Doli hoqa dhe se na mërziti në anë motër. Paske ardhë në BCN, që do me thënë BCN? Që do me thënë BCN? A ti fus pak cicët e, e, e asaj dëni. I kam ja 2-3 njerëz mrapa që ja qinë motrën hi venin vdek denara e kam i shok motrën në gojë. Inshallah do zotin burg. Iqini këto baxhella këtu, ikni jo, ju qifsha robt, kurva internetesh, ju qifsha robt. Ik se s'jam tu i dhënë më famë pidhit motrës. Ik se s'jam tu i dhënë më, më famë, burrë se s'jam tu nejt me, me u sha me atë pidh motre. Ai do vetëm të shahet, është rëpqim. Po qa do, ai do, o vllai, ai po nuk ka re, po nuk ka re gjynaf për atë pidh ropsh o burrë. Qa gjynaf, ai është pidh ropsh, ai është kalamaj të vegjël, o shok. Qa gjynaf për atë pidh motre njeri. Vetëm ai që nuk është gjynaf. A kupton? Vetëm ai pidh motre që nuk është gjynaf. Çdo kush mund të jetë gjynaf, vetëm ai jo. Do shkoje, do shkoj në burg ai shumë shpejt. Qa ke e kosë kush ka ra në qafë? Pa jo, shajnë ca pidh ropsha. Shajnë ca motrë qira këtu nëpër TikTok. Taran! Po çuna mos më shkruni mu, të ka shajt shu, të ka shajt ashtu se nuk, nuk preke mu nga një nga një motërqin, po do mësoj dhe atë Suadën ta denoncoj që kur Suada. Ma thirrni pak Suadën. T'ja bëj një denoncim nga ambasada italiane, do, do mësoj Suadën. Do mësoj pak Suadën, t'i bëj ca denoncime, se më duhet edhe ky denoncimi Suadës. Po Kozmo super mos u mërzit se do pendohet, po do pendohet erpidhi motrës se burrë e di që do pendohet. Për ta fus pak këtë Suadën në burrë, ta mësoj pak për këto Për ta fus ballin. Ma thirrni pak Suadën. Italiani për denoncime të fik. Ça thuar? Ja pa ti, ti them Suada që ta denoncoj. Ma thirrni pak Suadën, të kërko Kozaku. Ta, ta çoj dhe Suadën që t'i ketë dy denoncime motërqimi, ta nxjerrin Interpol. Po do paguj lekun, do i shijë robt, atë s'do ta lej. Do të paguj lek në polici në gjonë ata. T'i bëjnë dëmër. Në rob shpije kam për t'i bë dëm të madh atij. Ja do fus Suadën këtu tani edhe. T'i fus Suadën t'i bëj denoncim këtu direkt. Shkojmë polici tani, t'i them, po shkova atje, rob, unë të fusi bllok. Ma thirrni Suadën, të shkoj direkt bëj denoncimin. Si nuk bë denoncimin timi, budallaq. Ka gjujt ai motërqimi. Drejtoria e madhe të hënën. E kam denoncu te katra, e kam denoncu. Është të hënën shpallet fleta fajerit. A kupton? Të hënën e merr vesh ai se ça ka bë. Në Itali nuk e bën dot, po pore si nuk e bën, e, e mësoj unë se si do ta bëj Suada denoncimin, se unë jam ekspert për denoncime Suada, se jam ekspert, se më kanë bë dhe mu denoncime dikur, jam ekspert për denoncime. Do të mësoj unë si, si unë tani jam psikolog që ja rob, do ta mësoj unë Suada si ke për ta bë denoncimin. denoncimin ke për ta bë kështu. Kam qenë në të vërtetën, kam qenë në Shqipëri për pushime. Jam nënshtetësa italiane, më kanë dhunuar filan fisteku për arsye të TikTokut, ka bërë pagesë dhe më ka gjujt. Shkon në ambasadë, do të ndihmoj unë, do ta paguaj unë një avokat, budallaq. Hajde këtu. Ma gjeni pak Suadën, do ta paguaj unë avokat. Vetëm t'i bësh dëm atij të pidhë ropshit, ç'ke? Do t'jap edhe një 2-3 mijë eurosh. Gjunja 10 Luana. Ça do më? Vetëm denoncoje motërqirin. Ka ra femra, edhe shof ca femra që thojnë, arë se mirë ja ka bë Suadit. Po si nuk ju vjen turpe, nuk ju vjen turpe, Suada është kurvë, është ashtu, është ka digjeneru. Ka digjeneru vetë në vetë, nuk ju ka digjeneru juve. A ngjoni. A kupton, ka digjeneru veten e vet. Nuk është se ka digjeneru as juve, as motrat e juja, as nonat e juja, ka digjeneru veten e vet. Njeriu ka drejt me bo ça doj me veten e vet. Ndash e digjeneron, ndash nuk e digjeneron. Ma thirrni pak Suadën në burg, jam bëjmë denoncimin motërqirit. Lule, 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 lule. Njerëz nuk du llafe, ju lutem, nuk du llafe. Po tani live i çuna. Nuk du llafe, Lule, ju na lutem. duhet lule se me ramu. Boll jam e shoku me trembur, ju lutem, nuk du llafe. I rëp në pije dhe jo në burg e fus, po ja shkërdhej rëp në pije dhe i kisha fut dhe në varr. Shia rëp në pije dhe je spiun. O ku ta gjej t'ja ta plasin mrena pidh ropshin. Nëse ja heq as denoncimet i shkoj çdo gjyq. Çdo gjyq e ndjeki. E s'ka gjyqtar pidh motre që e nxjerr nga burgu. Me rëp shpije. Po i shkoj çdo gjyq e, me live up. Çdo gjyq me live up. E të pagujnë lek. Për me e nxjerr nga burgu dhe shife ti. E nxjerrin dot nga burgu apo jo? Po çfarë, më vdek motra ka me bë burg ai për këto. Për kokë çunit, unë kam shku me psikolog, me avokat, me janë tu e ndjek avokati se s'do rrit merre mund të firmos letra. Shkon avokati im, ka prokurën, ka shku ai. I kanë thënë të hanën. Edhe do ta ai do shpallet në Interpol. A kupton? Ai ai kujton se është çështje vari karin, a kupton? Është tu kërcënu femra shtatzan duke i thënë do ju rraf, do ju bëj, do ju do ju bëj këtë edhe ka dhënë prova, ka gjujt femra, a kupton? Gjun me pagesë. A kupton, di ça të bëjnë në Europë për me rraf femra shtatzane? A kupton, për me urdhru, se ajo është, ai e ka urdhru, ai e ka shpre. A kupton? Do ta ngjoni, sa mirë ke bërë. Po normale re pidhit të rove që shan fmin tim dy vjeçëre. Ça ti, ja qi motrën, jo spiun bëhen për atë, po edhe, edhe mbyll isha qi për atë pidh motrën. Ke prova? Po, kam prova, videot. Po, kam prova, videot, kërcënime për ankth e gjona, o vlla. Femra shtatzan, të thënë do, do të vras bashkë me fëmijë. Ça prove do ti mo? Kur ta vrasje? A kupton? Është kërcënim ai, është kërcënim i rëndë për një femër shtatzan. Ta kërcënosh para gjithë Shqipërisë. Na kupton? Dhe kështu duhet me ia bë këtij të motrëqimit, se ky është fut në pithro, ky nuk ka burrë me thënë ku jetë vi. Ky është rëpqir, ky është shan, ky do të shahet për audiencë, ky nuk e rru karin për motrën e vet, as për familjen e vet që janë tu i sha. Ky e pithropsh. Ky thotë si t'i kem numrat aty unë, a kupton? Ky ka rëndësi thotë të kem vetëm numrat aty, do të jam rregull. Unë nuk e kam sha pidhën e motrën, më ka sha mua ai, unë s'shaj njeri. Ky më ka sha mu. Ky motrëqimi më ka sha që kur ka dalë nga burgu Francës, ka ardhë tu më ka shajt. Pidh, pa ne nuk i kam shku në burg. Pidh ropshit. I shkoj edhe në burg, më tallte denarën. Jo, s'e kam sha unë i pari, më ka sha ky motrëqimi i pari, jo unë. E di gjithë Shqipëria që s'e kam sha unë i pari, se unë nuk shaj asnjë. A kupton? Po, s'ka gjë. Ai të shau sa doli. Po, e doli nga burgu, më shau. E mora në telefon një 2-3 herë, i fola si rob. Nuk merrte vesh. Do shohësh, pidh motra. Do të bësh burg, dakor, bëj burg, qifsha rob në pidh, ça me thënë. Mos më thuj pastaj më futem në burg. Se s'të futa unë, të futi koka jote. Se mos po të gacmoj. Ti do me bë burg. Burg të qifsha rob. Po ik tani se ti vëmendje do të qifsha rob në pidh. Zorri t'jap famë ty unë, pidh robsh. Ik tani, kaq e more famën. Dile shaj tani gjithë ditën, unë janë festat, unë jam me familje, me gjona. A kupton, nuk jam unë rangu jot. Dal unë këtu për ditë tu sha me rob me ty. Ti nuk ke sedër, ti je djalë pa sedër. A kupton, unë jam për festa, për gjona, për qef karit tim, me kalamajt e mi, o, o, kam familje, gjona, iki lahem Mikonos unë, o pidhropsh. Që kam 3 vjet, 3-4 vjet që lahem Mikonos, të qifsha rob në pidh. Ti as në Shkozet nuk e la ndonjëherë, jo se ka gjë Shkozeti, se është mega luks edhe Shkozeti, po me kuptim që e ke afër, se e në Durrës. Atë e shkombi Kavajës, a me nej cep kështu. Ti, ti der atje nuk e la, o pidhropsh. Nuk ke mundësi ekonomike. A kupton? Unë maj nonën, unë maj babën, unë maj familje. Ti je ropqim, ti nuk ma do të vetën tate, o pidhropsh djalë. A kupton se ça dallimi ke ti me mu? A kupton? A kupton se ça dallimi ke? A kupton? Mos shaja kosën s'ja vlen. Po ça të rrit mere ma i pidh Ai do vetëm të shahet o bablok. Unë kam familje, unë maj nënë, unë maj babë, unë maj gru, maj kalamaj, unë maj, unë maj shumë njerëz. A, a, a e ke parasysh? Unë maj shumë njerëz. Kurse ai motrëqimi, ai nuk ma do të vetën e vet. A kupton? Ai është tip që s'ma do të vetën e vet, po ik tani se s'do rrit mere ma Ku iku truni o Krist? Pret ja këtë njënë Po pra, don famë mër burra, e që i kam pas bë më një herë legenit. Kam qenë në live ku bosha loja me dënime, rëpte e modët kisha 50.000 veta, se disa kisha në live i thash kaloni 15.000 veta te Kozaku, i kalun. Hajdut, e ka se po të qimë bëth i vari kars. Qa bono? O bando, go, thot, qa thot? Go bando. Sa kam qesh me lot për zotin, thot, burre, Brusel. Ta se kishe Burrelc. O Chris, ky është emri i vllait, shkruj TikTok dhe bëj blok mos futet në Daniel Elbasan. Mos i fuse njerëz në probleme. Të ka bërë denoncim plasi kare, sa po më ha kare për denoncimin atij. Pa mirë më se ju kështu doni, ju denoncu sa doni, unë se di si i njekni këto pidh motra. Go bando, go. Kush më ka më sha mu se nënë e motër, veç me e bon provë me më shajt. Po mirë më si i njekni mër vlla, kur tjeti bë denoncim si i njekni mër vlla, unë si kuptoj rëp. Po s'pi huna ti dojnë ta vlla, sa që ti do? A, do të më qenë pidh rëp, do të më qenë gru qim, e, biri kurvs. Po s'pi huna janë shumica për ty, no brother. Dek familja deri në ditë sot si kanë bë kujt denoncim. Në moment që bëj denoncim, një një marr rëpshimet po mjekët. Kush mjek mu ja shifsha rëp që ose bëj denoncim kujt. Si jem sh... Si jam shef, më rrot kaj, kam dalë në park, o pallkari, rrot kari. Si kam shqip, kam shqip pallatin kam. Mos mos u nën sa e bro me ta apo. Qa ndosh në sa me ta vëlla? Po Daniela është mashkull do t'i jeta, është mashkull Daniela Elbasan. E bë kështu për me mor fullor sa mi qi rëb. Po pa shkja bedini s'na shau karin e burr. Shok, fol me ta. Na jam i qetë, se e di që do t'i shihen rëp. Kurse ai, kurse ai, ja kupton, ka hyrë paranoja se ai s'ka ça bën. Edhe e vetmja gjë që mund të bëjë ai, mund të bëjë vetëm presion. Thotë do bëj këtë, do bëj atë dhe të çaj. Kaq. Vetëm presion. S'ka ça bë tjetër ai. A kupton, nuk ka ça bën, futja dy birra, po jo se s'do pi unë birra për atë pidh rëpsh, me pi unë me bë si rrot kari për atë pidh motra, po jo se s'më prish dhe Terezina, uhu, ku më prishet mu Terezia, do ma prishet Terezina i motrë qiri. Aman o vllai im, më shan ai, po të shanë, se s'është hera parë që po na shajnë. Futem të sqarohem me atë. Unë me atë do të sqarohem vetëm kur t'i shihen rëp në pidh, atëherë do i them. Do të sqarohesh tani? Sqarohemi. Ashtu, sqarohemi. Nuk ka pidh motra që më kap mu, o ti birë që shkun. A kupton, nuk ka pidh motra që, që më kap mu. A kupton? Nuk ka pidh motra që më kap mu, se me ata që kam unë ja qi fisin pidh kudo tjetër. Vetë po ishte në Dubai që s'kam ça karin t'i bëj. A kupton? Po ishte në Dubai, nuk kam ça i bëj. Po po ishte kënej nëpër Europë, kanë për t'ja qi rëpt tjerë, nuk m'bje radha mu. A kupton, me ja qi rëpt atit. Unë s'kam punë, unë s'du të merrem me atë. I kam, unë i kam lënë zotin. Ti rri në shpi ke frikë. Pyte, pyte atë pidh, pyteni atë pidh motrën se e kam thirrë sot gjithë ditën. A jam në shpi a jo? Futen në burg, po në burg e ka venin o vllai, është... Unë e di, thot Diamanti. Diamant. Do t'i shihen rëptë Diamant atit, shumë shpejt. Nuk e le Aroni atë pa ja qi rëpt. O vllai, ai më duket mu si tip pedofili, o burrë, e kupton ça lloj tipi pidh motra, ça perversi, ça rëpqiri. A kupton ka bo, ai e prishi TikTokun, o vlla. Ai e prishi TikTokun. Më vdekshin rëpt nuk kam i parandjenjë për atë që ai mund të jetë biseksual. A kupton? A kupton? Ai mund të jetë biseksual është. Ai 100% Po i ra fama më që shau, o bishë. Po nuk shate më, i ra fama ngeli me 2000 veta, burrë dhe më shau. A kupton? Po, jo. Po ja më se sa ka shmen, po po kam shathët, mu në në modën është tash as ka ndodh. A ta sa kajn, bakaj, bakaj, na rrotet kajn në bësqira mutën, a kënë janë kajn, si ja rëmpjet. Pederasta muti. Ora se rrokarin banditi shumë, mos kujtoni se trajme që ashtu si i qit motrën, banditi shputet vetë, se s'don me qa kaj me, me lloj njerëz. Ropi dhe më shaj. Vetë kushëri po thuj se ja kam taku që aty nënë motra atje në Gjermani. Ishin ja 30 vjet këtë kushëri ishin. Hajde karin pjesë, çka kemi u bë aty në verë. E kalloshi si u bë dërman. Herop të motra. Më rëpshi këtë kanë prej, gjysa janë kanë prej këtu. Shku më këtu ne. Janë tonë me për burg. Po. Kanë ardhur prej qytet, prej prej Dortmundit erdhën takun atje ku isha, 45 minuta larg. U mbledhën këtë kushëri, çuna halle, çuna teze, çuna gjaj. Hajde thash qia motrën. Ai ngacmon 15 vjeçare, i shtëpi drapsh. E kësha pa të qira, të qi Denisën goj, ta shkërdhej, ta qi edhe denarën. Isha dhe nuk lek goco ka sot ta qi. Mos e kry me mu, rob. Hajde futu këtu, merë në goj, kërko falje, hajde natën e mirë. I kërcënon që do ti. Ka, e bëj denoncim herë, vari kas. Do bëj denoncim. E, ka, vari. E ke kërcënu gruën në budall. A, e, po, Sha rëp shimash janë që i shkujnë për të sha banditi. A ju shifsha rëp. A ju shifsha fisin pjell juve. Aman, mos e sem tu marrë me atë po të fusim e një të bëjmë një muhabet po i qëni ati pjell motrës. qa do të kari? Da famë, brother, s'ka famë, vlla. Ja ke marrë famën nënë mu. Po, a marrë burë, e bë për audiencë vari karsi. Pra, kë live, Mos e brother. di, mos e di si mi udhim zguja, mi udhim nana, si u mërzitën që ashtu i ka kap frika, i lënë a kupton të gjona, mbyll muhabet, e rrin qetë dhe shtëpisë vet. Jo mos ai tregon pa di se e vërteta është për famë e bën. Je, i Allah. do amiru tash jo. O vlla, unë deshta me e fut live, më vdek shumë, me fol me, me ty, me të, po ky janë budalla, se e pat mundësinë më mos mos me rregullu me ty. Po e ban kastile mor burr po ha varikajn se e lash më vdekt familja, e lash me ta mos mu shajt mo. E i thash më varikajn, kam fol për nusën e tij, thash gjinaj, e i thash, i kërkova falje për gruan. Ky bëllshimi nuk hyni me kërku falje se e ka pasur mbrapa do pajtona, do bia audienca, ka thonë ma mirë ta maj me të shame. Që të punë bani edhe me ata i me Gucci-n. O bro, je më i mirë rob sot për sot internet. Mos t'haj ka. Iga ju rrit zoti, iga hajde të çuna Ciao. goca, iga ju rrit i madhi zon gjona kismet. Ciao bro, ciao. Hajde se Ik mos hajde se të shihna prap me Djalë pidh rrobshë burr. Djalë pidh rrobshë burr. Djalë i pa besë, djalë rrobshir. E kam nimu pidhin e motrës. E kam nimu. E kupton, e kam nimu. I kam dhënë support. I ka rënë fama motrës qimi, do me majt famë me mu.